Tani, Sakra Korona, po e thoshim dhe pak më parë, që është, nuk është klani më i matë, po është klani më i ashpër, jo, më i igrë. Uh, Koza Nostra është klani më i njërë publikisht në të gjithë botën, si është bërë më, më publicitet përshka këtë atentatëve të arestimeve. Të dhullës. Për mafje më i madhe në Itali dhe në Europë është në drangë. Drangë. Përsa të qakullimit të miliarda eurove të produkteve kriminale, si janë kokaina, fënqia, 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 eshtë, reale dhe, dhe, më dhe të armëve. Uh, rëndësia që ka kapja e Pateo Mesila Denarës është që në të vërtet, a i është i fundit i asaj stine atentatës që ndodhe i një itali, duke edhur në erë dy magistrat dhe përgjësia i ra Totorinos, Provenzanos, dhe kjo është e, e krau i djath, kjo është e ekzekutori. por më, më, më që në të rëndësia këti është që më shteti reagoj dhe du të vejmë në kontekst e atë që farë tha kolegu tani dhe provorori, që Në Itali ka dhe një kulturë të antimafjes, ka kulturë e mafjes, që është e gjërë, ka dhe një kulturë të antimafjes. Në Itali veprojnë... Ka i tradit, është tradit. Rëth 10.000 magistrat që menë për dit duke përdjekur vepra penale. Me gjitha të, duhet themi që Mateo Messina Denaro e transformoj Koza Nostrën, e bërë i holding, e hapi drejt Amerikës Latine, pra dhe e në atë ko, Kosa Nostra nuk ishte... Operonte ishta, vetëm në Itali? Operonte në Itali, kishte lidhje me Amerikan Latine, por nuk ishte mafja e importuse shumë madhe e madhe e kokainës apo e heroinës. Dhe në atë momente, dhe në vitet e djeta, ata kanë qenë me produkte tjera, si që kanë qenë cigaret, trafiku i i qenjemi njërzore, armët e tjere tjere. Dhe ne kemi nga bashkëpuntorë të drejtsis jo vetëm të Koza Nostrës, për edhe të Kamorës, që ata vepronin dhe në Shqipëri në vitet 80, 85, 87, që qa... transportonin cigare, armë nga Shqipëria. Po, jo, them, po, po Shqiptarët, të pyës dhe Zotin Softa pasaj, a kanë lidhje me, me këto klane mafioze, janë të lidhur grupe tona kriminale? Absolutisht, me... janë të lidhur, sepse edhe këtu duhet të, të ndërhyja, Shqipëria, qysh në kone komunizmit, ka ndërvepruar me... Që në komunizë? Që në komunizë, në vitet është karmi e skavione, i penduar i drecis, po është bërë në rrug shtetërore shtetëror, e ka bërë reparti 101 k në Rashbul i cili bënd të trafiku në e cigareve dhe të armëve, me Sakro Corona Unitën, dhe me rënjë në regjimit komunist në Shqipëri në 91 njëshin, pra kur nda praktikisht hyri e regjimin demokratik, shumë eksponent të sigurimit shtetit të shtetit të cilët bërnin të trafiku në cigareve dhe të, dhe të armëve, kaluan luan e privat. Pra, kaluan duke punuar për vetën e tyre dhe shumë nga këta dhe vërpuan me, me mafian serbe dhe me mafian italiane, italiane si dhe mos ka morën dhe e, ndrangeta dhe sakre korona në nida, por të transportuar e, heroinën që vinte nga Afganistani, Turqia, Bulgaria dhe kalon të në Kosovë dhe vindën Shqipëri dhe transportohej, por edhe në vitet 90 ne duhet duhet të kemi koshencë që mira drama në familjet shqiptare të trafiku të qenieve njerëzore, të femrave, të vajzave shqiptare që janë trafikuar në Itali në fillim viteve e, 90. Dhe kjo ka qenë si them shqiptaret kanë funksionuar si furnitor për mafian italiane. Për mafin italian si furnitor. Në vitet 90, në fillim viteve 90. 90. Okej, okay, zoti Softa